Përshëndetje miqtë mi, sot si e menduam neve me tre miqtë të mirë që jemi Anma, unë dhe Beni. Sot të mbas një kohë që ka qenë shumë me shi, ka patur shi, no? Apo jo Beni? Binte shumë shi atë kohë. Ka qenë kohë shumë e larguar. Po ti çka na erdhi në mendje, ju kemi biseduar me byrozerin tim. Dhe duam sikur ta sillim këtë ditë sot si më të çiftër, sepse është një ditë e re. Edhe menduam të qeshim të japim pak humor. Diçka biseduam me byrozerin edhe na u kujtua një gjë e bukur. Një mbledhje në Partinë Komuniste. Një mbledhje. Po, kur ishte në sistem, një mbledhje, edhe thirrën Azizin, sepse Azizi bënte shumë shkelje. Po shkelje bënte gabime, siç bëjnë me anën e gabime. Po gabime të vogla bën. Jemi të pabindur. Edhe e morën ta gjykonin. E po nga kjo pabindje vuajmë neve. Po. Edhe e morën ta gjykonin këtë që thua ti. Grihet njeri, shajta Azise, jepi këtë, se ashtu ka qenë ky vetëm. Azizi mori një silolace, një fletore, shënon të vetëm. Mande shënime. Mande shënime, pa fund. Edhe këta e panë që thua ti e thane, po ky do japi do një... E kuptovi gabimin? Do ta kuptoj gabimin dhe do japa të kritikën. Edhe unë grita ajo që thua ti e thot. Greu Azisi thot, që ato në thuash? Tha unë ju të gjova të gjithë, tha. Edhe në mendimin tim thash, mos qaj bythë Aziz. Vetëm atë kishkët, mos qaj bythë Aziz. Mos qaj bythë Aziz, tha. Në më dhenë se këta versionet bjenë bity, tha, asnjeri nuk të do të. Ja kjo ishte. E kjo ishte edhe gëzuar, Aziz mos qaj bythë. Mos qaj bythë Aziz. Falemderit.